Por në të njëjtën kohë duhet kemi parasysh që edhe fuqit jo arabe. Pra përshi këtu ata që umblodhën në Egjipt para në Kairo para 5 ditësh. Pra fuqit jo arabe që janë Turqia, Pakistani, Irani. Edhe ato nuk janë më të kënaqura me mbarvajtjen e Izrael. Pra çështja është çfarë do të ndodhë brenda Izraelit? A do vazhdojë të rri kjo qeveri? A do ketë një koalicion i cili do flasë për një, pra ato që kërkojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një pra hyrje në bisedimi, pra neutralizimin e Hamasit, por në të njëjtën kohë edhe një armpushim afatgjatë. Se jemi duke ndjekur edhe pamjet e asaj që ju thatë, për flasë se Gutierrez. Dhe çfarë ndikimi do të ketë kjo në ekonominë tonë? Prandaj, unë e shoh Mezdeun në muajt e arshëm, në javët e arshme, si një rajon të për trazuar. Sepse kjo skemë është hyrë ti për hyrë dhe unë. Hyrë ti për hyrë dhe unë. Ki parasysh që presidenti Erdogan në fjalimin e vetë në këshillin e sigurimit në Komitet të Bashkuar në shtator, para se të plaste kriza, e ka akuzuar Izraelin, sepse që Izraelin nga pra presidenti Turqisë, vëndit dytë në NATO për nga numër i ushtetit dhe fuqia më e madhe rajonale aty, me shumicën popullsisë islame, e ka akuzuar Izraelin se nga 48-a kur janë vendosur aty, ku kanë qenë vetëm pak përqind e popullsisë, deri në 2023-ën që sot, gati do të zhduk fare Palestinën. Pra çështja është zgjeruar pra. Po, jo vetëm që zgjeruar, po kalimi të kësaj kohe ka marrë më tepër terren. Dhe nga ana tjetër, kryeministri i Izraelit, pra kryeministri Bibi Netanyahu tha në fjalimin e vet në organizatën e Kombeve të Bashkuara, pa plasur Gaza, tregoi një hartë ku Palestina nuk ekzistonte, që do të ishte harta e paqes së ardhmes etj.